Mbrëmë arti shqiptar ka humbur edhe një njeri të madh, një njeri që kalon shumë gjurmë, muzikantin më të mirë, njeri unë e bekuar me shpirt artisti. Ka qenë flautist, kompozitor, instrumentalist, i të gjitha instrumenteve populore, shqipen, veçanti atyre instrumenteve frimore, si okarin, fyll, kavalet të tjerë. Pos kësaj, shumë prej tyre edhe i ka punuar në punëtorinë e tij, aty ku e kalon të shumicën e kohës, por pas një beteje që pati me virusin COVID, ai u nda nga jeta. Po flas për bacën shoq, Shaqir Hotin, i cili na lambra dhe në këto minuta të fundit në përkujtim të tij, ne do ndjekim edhe pak pak materiale gjatë një bisede, interviste që kolegu im Lorik Bakia kishte realizuar me të në vitin 2017, në atë kohë ku ishte i ftuar bashkë me autorin e monografisë së ti, rilinci i okarinës i lire, të cilin unë sot e kam ftuar në studio pikrisht për ta përkujtuar bacën shoq. Agim Gashi, mirë se erdhe Agim. Mirë se gjetë, faleminderit për ftesën. Me këtë fjalë rasti, edhe në rastet të tilla, në lajmet të tilla, nuk është e lehtë as për neve që jemi një koqir të emisionit, pavarësisht për vojës televizive, humbemi, na rëmbejmë emocionet kur flasim për humbje të mëdha, kështu që po ju shpreh ngushëllime të gjithë familjarëve, miqve e ardashëve të muzikës edhe gjithë popullit tonë që humbëm njeri kaq të madh, po që kalon shumë. E këtë më së miri besoj që e din edhe ti vetë dhe keq ka të na flasësh. Po, si që the edhe ti Blerora, arti shqiptar mbrëm edhe humbje dhe njeri unë matë madhë të instrumenteve muzikore bacën shoq. Unë mund të quaj vetën me fatë sepse për një vitë rada zikisha mundësi të të koja gati qdo javë bacën shoq. Edhe mendoja se fjalët e tij një ditë do të mbaronin, mirë po ishte njëri cili kishte motiv për jetën, e donte jetën, e donte mbi gjitha, e adhuronte artin. Të gjithë e njohim. Kur ishte hera fundit që u dëgjove me të, apo që jetë me të? Me bacën shoq jam dëgjuar para dy javësh, e kam thënë në telefon dhe kam bisedu, edhe pyeta për shëndetin, thash bacën shoq si je, po e pyesja me rënd, tha, Agim, ti e din shumë mirë, tha që unë asë njerë nuk dorëzohem, edhe s'kam për do të dorëzu kur. Kjo ka qenë natyra e ti, në fakt, kjo ka qenë disa prej virtyteve të ti që të jetë gjithmonë pozitive dhe asë njerë të mos i dorëzohet asë një sfide. Është e vërtet, ka qenë njeri ma optimist që kam pas të fatin të takoj, mirë po vdekja ti e mbrëmshme natyre se në shëkoj të gjithve mbi gjitha, natyre është të prej ka unë, jo pse isha autori monografisë, mirë pa unë dhe bacë i shaqë ndajmë të njëjtën vend lindit dhe thëtë unë jetoj në Rogovë në vendin ku a i ka lindë dhe shërrit dhe natyresht prej sot a i do të pushoj përjetësisht në vendin e ti të lindjes në Rogovë të Haset. Nërsa në atë intervjisë të cilin e përmenda, keni qenë së bashku ku keni folë për librin monografik. Në libër të cilin tash veç edhe e ki, por që jepë shumë informacione, japë shumë detaje rrëtë bacës shoq. Po, intervjistën të cilën e kemi realizuar, ka qenë data 14 qëshorë dhe tëtë, ka qenë një dhëratë cilën një këmë bë bacës shoq me rastin e 81 vjetorit e lindjes dhe tëtë. Në 2017 me 14 qëshorë bacës shoq kishtë dhe të lindjen dhe unë vendosa që një dhëratë tja bëja libër në ti. Natyrisht se ndoshta ndërkujtimet më të bukura të cilën do ta kujtojmë bacën shoq, edhe pse të flasësh për bacën shoq natyrisht nuk mjafton të shkruash apo të bësh një dokumentar apo një thjesht një emision, meqense baca shoq është një thesar i madh që fatmirësisht populli shqiptar e kishte deri dje. Mirë po, ai prej sot vetëm fizikisht ndahet nga ne, kurse në zemrat tona do të jetojë gjithmonë. Gjatë punës së kësaj monografie unë kam pasë rastin të një bacën shoq në detaje, duke filluar nga lindja e tij do të thotë në kohën kur ka lindë në 14 qershor të vitit 1936 në Rogovë të Hasit. Pastaj kemi folur për shkollën fillore të cilën e ka kryer në vend lindje, më pastaj shkollën e mesme të muzikës në Prizren, dhe më pastaj ka vijuar edhe punën në radiotelevizionin e Prishtinës në atë kohë. Gjatë punës e monografisë kam pasë rastin t'i takoj shumë njerës, shumë bashkëpunëtorë të bacës shoq, një ndër ta ka qenë do të takimi edhe ma emocionale dhe takimi që do të mbetë gjithmonë
Kujtimi më I bukur ka qenë momenti I takimit me të madhe në xhamia Pagarusha, intervistën të cilin e kam realizuar për të bërë pjesë e kësaj monografie. Më ka prek natyrisht shumë edhe gjendja saj, sepse kur shkova të takoja ishte e vetmuar, edhe aqë shumë ishte e përmaluar sa që gjitho kujtim cilin ajo e fliste për bacë shaqë, në fund e shëqërante me lotë. Edhe e kujtoj gjithmonë të ndjerën në xhamia Pagarusha, duke me thënë, Agim tha, unë tha, do të kërkoj vetëm një ndjerë për ti, e tha, dua tha, të ma mundësosht të takuam edhe me njëherë tha me shaqën, tha, sepse ka kohë edhe viti tha që si me pa. Dhe unë këtë takim, fatëmirësisht në ndje me fatë që ju a ka mundësuar për mes një shoku tim, dhe thëtë e kemi marë zonjën e gjmije, kemi dërgu në shtëpinë e bazës shaqë dhe aty ka qenë një moment shumë I bukur, shumë emocional, sepse këta të dy kishin qëfar të flisnin. Ndaj kujtimet, për kohën cilin e kishin kaluar, kur të dy flisnin për koncertin e Berlinit. Atë kohë, bacë shaqë ishte instrumentalist, kurse zonja në gjmije Pagarusha ishte soliste. Të dy e ndanin të njëtin kujtim dhe të njëtin mendim, sepse festivali I Berlinit ishte formula ma mirë dhe suksesi I madhë I këtyre. Më pastaj, gjatë punimit të kësaj monografie, unë kam pasë rastin të takoj përveç familjarëve të bazës shaqë, I kam takuar dhe bashkëpunëtor të tjerë, kompozitor, këngëtar, gazetar, e shumë figurat të tjera të cilat natyrisht kanë da edhe momentet më të mira të cilat I kanë pasë gjatë bashkëpunimeve me bazën shaqë. Unë kam për disa herë radhazi e kam vizituar atelen ku cilën punon të bazën shaqë. Ishte, ndonë se ishte një vend shumë I vogër, një vend jo I mjaftushëm, por që ishte mjaft I pasër. E kujtoj atë derën e vogër dhe atë dritarën që jepte shumë pak dritë, mirë për bacë shaqë me punimet edhe me ato që I ka punu I jepte dritë. Aty, me të vërtet, është një thesar. Ke pas fatin që përsa afërmi të shosh mënyrën se si në dërtonë, okarinës? Po, unë kam pas fatin, dhe të kam qenë disa herë në atelen e basës shaqë dhe I kam pa nga afër, dhe jam mahnit, me një fjallë jam mahnit, se si ka mundër. Në ndonë një prej kujtimeve, apo një prej, ndoshta, momenteve kur I habit edhe ti me mënyrën se si a I ka ndërtu ato? Po, dhe të të instrumentin cilin e ka pas ma për qef, ma për zemër, ka qenë okarina, dhe tëtë a I gjithmonë të ke jam shumë I knaqen edhe pse ka pas në një farë mënyrë e ka pas pik të dopë, sepse okarina originale, dhe më thonë prej para luftës, është marë prej muzeut Kosovës, është transferu në Beograd, edhe a I e ka pas andër dhe dëshirë, që një dit të shoh atë okarin dhe të ndërtoj edhe shumë okarinat e tjera. Mirë po, basi shaqë me vullnetin e madhë që kishte, në gjdo mënyrë u mundua që të ndërtoj një okarin tjetër. Unë gjatë kohës sa isha në atele, a I kishte në tavolinë të punës, kishte vendosër disa figura ose disa instrumente, edhe pytë ke mu, agim që hajnë këto. Dë pëndonë okarinën prej dheot, a rrita me njoft. Thash, kjo është okarinë. Tha, po këto tjere, tha, në qka të njajnë. I thash, nuk e di basi shash, thash se s'po me me kuptu. Edhe për I fillan me rëndë, tha, kjo, tha, është arra, tha, është okarinë, nëzjerë tinguj. E merë të arën edhe luan të me arën, dhe thotë nëzjerë këtë tinguj. Pastaj me frutin e lejthis, ka rrit me kryu një okarinë tjetër. Kishte kryu një okarinë prej plastikës, dhe qka është ajo që mu mas shumë tim ka befasu, ka qenë instrumenti I okarinës me cilin e ka bu me vezën e makushit, që është diçka briljante që thjesht a I ka diti bëj këto gjana, mirë po përveç se okarinës a I të gjithë e kemi po edhe ka punuar, ka ilustruar edhe shumë instrumente tjera frimore si fyllin e madhë, fyllin e shokës, bishnicat e shumë të tjera. Me lejoni të ndaj një detaj shumë interesant, që unë e kam cekur edhe këtu në liber, bashkëbisedim me vetën e kam ba, edhe kam bashkëbisedu me bacën shaqë, qëka është aja që ty të kam e të pengë, qëka është aja që ty
të ka bo mundi jo mirë. Dhe edhe vazhdimisht, kur fliste ai, fliste në një farë mënyre, me një afsh, me një mleft të madh fliste. Edhe thoshte, vende tjera, thike, po ta kishin një artist me një fill, do të trajtonin në mënyrë më të mirë të mundshme. Kurse unë e kam gjithë këtë atele, i kam me qindra e me mija instrumente frimore ta, edhe për mu tha nuk interesohet askush. Ndër të tjera, ai ka qenë shumë, dhe më thonë edhe këtu në libër, e kam bërë fshi, ka qenë jashtëzakonisht i zhgënjur në një farë forme me trajtimin që e ka bo prej shtetit tonë, se thjesht edhe vete po hante dhe thashtë edhe ke në njerës të mdhaj, po vdesim pa na pa askush. Njetin fat e patën edhe shumë të tjerë dhe me këtë rast e pati edhe pasa shaqë. Gjatë kësaj punët të kësaj monografie, unë jam munduar të përmledh pikat më kryesore të cilën e kanë shënjuar jetën e ti, sepse Baza Shaq kishte natyrisht një personazh shumë të mirë, një personazh shumë turt, shumë dashur, që unë deri sa i kam takuar bashkëpunëtor të ti, se cili pothuajse i ka thonë fjalë të njëjta, sa që edhe unë si autor nuk kam mundur t'i përdor gjitha ato fjalët, sepse të gjithë kanë pasur fjalë të mira, fjalë të dashura për Bazën Shaq, edhe unë jam e quaj vetëm me fat, sepse pata rastin ta punoj këtë monografi edhe të shoqërohem vazhdimisht me Bazën Shaq, por ja kështu e pas ka pas fati i tij, kështu që tash tutje do të jetojnë vetëm gjithmonë në zemrat tona, sepse fatmirësisht ndihemi me fat që mbrapa ka lënë një bagazh shumë madh që do të harrohet asnjëherë me këto. Ai nuk do të jetë, nuk është më në mesin tonë, por jam e bindur që veprat e tij dhe historia e tij dhe roli i tij në ruajtjen e traditës së instrumenteve dhe në zhvillimin e më tepërt, mbajtjes gjallë të atij pasioni jashtë madh siç e ka pas Baza Shaq, që po e tregon edhe vetë që e ke pa për sa afërmi në një moshë të shtyer, me gjithatë vullnet, në kushte ndoshta edhe jo as pak të duhuna për të punu, dhe dëshira ti e madhe për instrumentet, për muziken, për artin, nuk do të shuhet as njëherë. Kështu që duhet jemi gjithë me fatë që ndoshta jetojmë në epokën e ti, e sigurisht më me fatë njerëzit si juve e ne që kemi pas rastin të atakojmë përsa afërmi e ti, ti dëgjojmë ato këshillat e ti edhe gjithë këtë vullnetin e ti. Por për fond, do doja që të mëndoje një prej bisedave t'juja të cilën nuk e ke nda në liber, një prej historive ndoshta të cilën ta ka tregu e që për ty ka qenë mësim, edhe ndoshta edhe pas kaq vitesh prej publikimit të monografisë, të bien mend fjalët e Bazës Shaq edhe e kujton një bised veç me si ju të dysh, por që ndoshta s'është probleme me në ndasë? Po, do të ndaj sigurisht. Gjatë punës e kësaj monografie, do të atë unë për një vitë radhazi, kam pasë rastin të takaj Bazën Shaq. Edhe, saherë që e kam telefonu, saherë që e kam thirë Bazën Shaq, a gjithë mund ka qeni gatë shumë. Sepse unë e ndjeja vetën shumë keqë ndjeja, sepse një burë si Bazën Shaq, që cilje ishte 80 vjeqarë, edhe dë vindë të takoj, përduaj se 2-3 herë në javë, edhe unë vazhdimisht i kërkoj shë e fali, thësha, Baza Shaq, me të vërtet kam lodhë, thë këti kur së më ke lodhë, edhe kur së ke më më lodhë, thë këti, thë ata që ka jetë o boti për mu, thë ke, unë asë njëherë nuk kam marru, gjithmonë kam me qenë mirë njësë, edhe do tëtë vetëm vazhdimisht adim e bësë qeshë, thë ke, më strego, më si shpalos këto fjallë tona që në vazhdimisht i flasim, edhe mbaj mend, gjithmonë të është më pyës të përrogovën, sepse natërisht ishte vendlindja ti edhe kishte shumë malë, edhe të ke, nuk më kanë metë edhe shumë kohë, nuk më kanë metë edhe shumë kohë, kështë, jo, Baza Shaq ti e shumë i ri, edhi, jo, agim, tha, nuk më kanë metë shumë kohë, tha se pëm lejmërohet diçka. Adi e thashtë të kështë si me humore, edhe të ke besoj që kur të vija ti do t'jemi shumë afer, e kështë që deshti dhe fati u largun nga ne, por kjo është jeta. Du të falenderojës fillimisht që erdhe sot, besoj që për shkak të rrethanave na kemi kuptu për orën e vonë që të kemi ftu, sepse
ishte lajm jo I mirë për gjithë ne dhe u desh që shpejt mobilizohemi dhe asesit, mos e përmbyllim një kafe prej shtëpisë sot, pa I ndo të paktën një pjesë të emisionit Bacës Shoq, edhe pse the edhe ti nuk mjafton një emision, nuk mjafton një libër, nuk mjafton një dokumentar për të folë për të, për punën e ti edhe shpirtin e ti prej artisti. Gjithsesi, për fund, nëse ke diçka për tonë, lirisht? Nuk kam, besoj për të shtuar kemi shumë, mirë po koha nuk më mjafton, më lejoni vetëm të shpreh ngushëllime familjes së Bacës Shoq, artistëve, kolegëve të cilët e njohin, të cilën punuan, dhe dash Zoti që të pushoj I qetë në paqe, ashtu siç e kishte edhe shpirtin e tij të bardhë. Ne kemi faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.